kuptoj, nëse është fuqizohet ky ligj, zotë Sila, çfarë ndodh mbas 10 orit me gjuhën shqipe, përderisa ne sot të paktën publikisht nuk kemi parë të ketë një nismë tjetër për ta rregulluar këtë çështje. Pra derisa të bëhet nisma, sa të ndryshohet kushtetuta, sa të vim në rregullime të tjera, çfarë ndodh me gjuhën shqipe? Si do të përdoret? Do ta përdorin 30% apo do ta përdorin as 20%? Ç'do ndodh? Natyrisht që unë nuk shoh, prandaj po them, për mua prandaj është qetësuese, sepse vazhdimisht ka qatë të qara në po studio televizive dhe duke u marrë me të kaluarën, dhe as pak nuk ka as nisma për propozime të reja. E jo më që ta rregullojnë më mirë përdorimin e gjuhës shqipe. Po s'kemi asnjë dilemë. Gjuha shqipe duhet rregulluar konform standardeve të shteteve në të cilët synojmë që të bëhemi pjesë. Maqedonia e Veriut synon që të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian. Gjuha shqipe edhe me kushtetutë, por edhe me ligj, duhet rregulluar ashtu si që kanë të rregulluar shtetet e Bashkimit Evropian gjuhët të cilët kanë një përbërje demografike të ngjashme me Maqedoninë e Veriut. Dhe kur jemi këtu, ka plot shtetet të cilët kanë përqindje më të vogël se sa janë shqiptarët këtu në Maqedoninë e Veriut, dhe të cilët kanë një rregullim shtetëror dhe gjuhësor më ndryshe dhe më të avancuar se sa Maqedoninë e Veriut. Nuk mundet Maqedonia e Veriut me vetëm 54% Maqedonës, mbi 30% shqiptarë dhe komunitetet tjera një përqindje konsiderueshme të ndërtoj në këtë shekull dhe në këtë erë dhe në këtë periudh avancimi të drejtave themelore të njeriut, të ndërtoj një shtet monoetnik brenda një realiteti shumë etnik. Dhe kjo duhet kuptuar shumë qartas dhe gjuha është një ndër elementet e cila do të hap këtë temë për të zgjidhur në të ardhmen. Prandaj vlerësoj që mirë është që të ketë iniciativa. Tani si do të jetë rregulluar për çështje përdorimit të gjuhës? Unë përsëri bëj apel që gjykata kushtetuese mos preket në këtë temë dhe gjuha shqipe të ngelet në kuadër të këtij ligji deri në momentin që nuk ndryshon kushtetuta dhe gjuha shqipe të avancohet dhe të trajtohet e barabartë me gjuhën Maqedonës. Sepse ligji për përdorimin e gjuhëve mos keni as i dilem. Ka shfrytzuar, unë nuk them që është ideal, nuk them që plotëson nevojat të cilët duhet të ketë një ligj për gjuhën që trajton gjuhën e një populli që është autokton, që trajton një gjuhë më të vjetër në Europë e më gjerë, apo jo, duhet të jetë më avancuar, po ky ligj shfrytëzon në maksimum atë që lejon kushtetuta e Maqedonisë e sjellur në vitin 2001 si rezultat i marrëveshjes së orit, shfrytëzimin në maksimum të kësaj. E them këtë me kompetencë, sepse jam një ndër autorët kryesor që ka sjell të ligj. Ky ligj ka qenë kurzimi im direkt në vitin 2017 për të kriju ose jo qeveria e Zoran Zaevit dhe largimin e regjimit të Nikola Gruevskit në aso kohë. Unë ne kam kthyer një propozim fillestar që është bërë në lidhje me ligjin, sepse mundohet që të drejtën e të folurit ta ndaj nga e drejta e të shkruarit. Dhe nuk parashikohej që të përdoret në qeveri, por vetëm në parlament. E kam kthyer dhe tani ky ligj nuk e ndan të shkruarën dhe të folurën veç, sepse edhe kushtetuta të thotë gjuha që e flasin mbi 20% e popullatës dhe shkrimi i saj. Dhe në argumentet që kam përdorur edhe me pjesëtar të faktorit ndërkombëtar të kyçur në atë proces të asaj kohe, ju kam thënë këtë, që nuk mund të ndahet me ligj ajo që garantohet me kushtetut. Dhe ato e kam pranuar argumentin që ka qëndruar, si i till, dhe sot për rezultat kemi këtë ligj që kemi. Ke tema ku hynë edhe kryeministri i Kosovës që bën gabim, ku thotë që nuk ka ligj për përdorimin e gjuhës shqipe, kur ti e trajton veten me ligj që do jetë vetëm i gjuhës shqipe,
ti heq dorë nga barabartësia e gjuhës shqipe dhe gjuhës meqedonë. Titulli i propozuar aso kohë ka qenë ligj për gjuhën që e flasin mbi 20% e popullatës dhe që është e ndryshme nga gjuha meqedone, dhe unë kam insistuar dhe kam arrit që nga titulli të përgatitet barabartësia e gjuhës shqipe me gjuhën meqedone. Prandaj quhet ligj për përdorimin e gjuhëve. E kuptoj. U vendohen dhe trajtohen në mënyrë të barabartë në çdo nen ligji dhe institucion se cilët janë gjuhë zyrtare. Dhe aty thuhet, gjuhë zyrtare është maqedonishtja dhe shkrimi skaj dhe gjuha 20% dhe shkrimi isa. E vërtet. Zoti Selam, ne po shohim që Maqedonia e Veriut ka ngecur në procesin e integrimit europian, vetëm se refuzon të bëjë ato ndryshime të dakordsuara kushtetuese për përfshirjen e minoriteteve të tjera. Sa garanci ka që abrogimi kushtetutës sa i përket ligjit për gjuhët nuk do të zvarritet më pas kështu siç po ndodh me këtë proces për që është edhe kusht edhe jetik për antarësimin në Bashkimin Evropian të Maqedonisë së Veriut. Edhe aq më tepër që kemi edhe një parti që dije që në genet e saj, në gjenezën e saj është nacionaliste dhe kështu erdhi dhe kështu fitoi dhe zgjedhjet në fakt me tezat nacionaliste. Qartë. Natyrisht që ndryshimet kushtetuese dhe hapërimi i Maqedonisë drejt BE-s ka ngjen është në qofë sokak. Ndërkohë që qeveria kërkon për ditë numra që janë shumicë cilësuar 2/3 për nevojat e saj, për të kapur shtetin. Një ndër temat aktuale që janë duhet 80 deputet në mënyrë që të bashkohen dy agjensionet e sigurisë kombëtare. Janë dy që planifikohet që të bëhet një agjension i sigurisë kombëtare. Apo. Dhe këto tema, qëndrimi im ka qenë i tillë që ne jemi dakord që i diskutojmë edhe tjera, tema tjera që janë për 80, po me një parim, 80 për gjithçka, 80 për ndryshimet kushtetuese, brenda së cilës do të jetë edhe heqja e definicionit të 20% e futja e gjuhës shqipe në kushtetutën e Maqedonisë së Veriut dhe edhe tema të tjera dhe bullgarët në preambull që është kusht realisht tani më i Bashkimit Evropian. Apo. Ndërkohë që qeveria e Maqedonisë ka agjend tjetër politike, dhe në këta agjend politike ka përkrahin e sa subjekteve politike që aty janë vetëm për poste ministrore dhe për asgjë tjetër. Nuk shoh kaos, nuk shoh platformë të tyre të cila është pjesë e programit qeveritar, por janë aty vetëm në urdhra të programit dhe në zbatim të programit të VMRO dhe VMNS. Dhe duke pas për asysh atë që edhe ju e thatë, se çfarë përbën në esencë VMRO dhe VMNS, natyrisht prandaj jemi të shqetësuar si faktor politik. Ndryshimet kushtetuese duhet ndodhin një nesër, po dje, në Maqedoninë e Veriut, në mënyrë që Maqedonia mos jetë ndarë në procesin e antarësimit në BE nga Shqipëria, si që ndodhi në periudën që kaloi, sepse Shqiptarët nuk mund të tolerojnë vetë vetës edhe një ndarje më tepër mes tyre, sepse kemi pas plot dekada ndarje mes njëri tjetërit në sisteme jo demokratike, dhe të orientuara kundër drejtave të njeriu dhe totalitare, dhe nuk guxojmë që tani në këtë periudhë në përsëri të përjetojmë edhe një ndarje shtesë që realisht ngecja e Maqedonisë dhe antarësimi i Shqipërisë në BE, që është për të përshëndet hapërimi i Shqipërisë, apo me fjalë tjera do të thoshin edhe një tip vije tjetër ndarëse, në ndërkohë që ne BE-n e shohim si aspirat për të bërë bashkë në kuadrë të një unioni me vlerat që kemi, gjithë si kombe dhe si popuj, dhe për t'i heqë kufit dhe jo për t'i bërë këtë kufi akoma më të pranishëm në momentin që vendohet linja e Bashkimit Evropian këtu. Prandaj, ndryshimet kushtetuese duhet ndodhin, kjo është detyra e vetme dhe kryesore që kanë qeveria,
dhe paralajmërime të tjera të tipit luftë ndaj korrupsioni dhe kujtun shtetit së drejtës, unë nuk po shoh që po zhvillohet një luftë e tillë, është thjesht diskurs politik dhe narrativ i cili ka për qëllim shantazhin që bëhet në publik.